Do në familje Martin Cani, të aty këdhimbja është e papërshkryshme, kam pranë Zotin dhe Zonin Cani, pa tjetër, i shprejmë gëshëllimet tona edhe ju falenderojmë për forcën që gjetët për të ndarë mesajët të tua jo. Si ishte martënja që ju kishtë me djalit, komunikimi që kishtë me djalin, mund nga përshkryani një ditë të ti normale? Martini kishte disa andrë, andrë e pari ishte të bënte sportistë. Në mëngjes u çonte herët në orën 7 dhe shkonte në shkollë. Mbas shkollë vinte, hante bukë dhe ikte në stërvitje. Kjo ishte ëndra e tij. Në shkollë deri në klasë 5 ka qenë me nota 10. Tani në 2 vitet e fundit sikur ju ishte ushtru stërvitjes, donte që të bënte si Ronaldo. Babi do bëhem i famshëm, qem si Ronaldo. Unë do të më njofi bota. Mos u mërzit për mua. Dhe kudo që shkonte, ishte një lider. Kudo më lidhë të shokë, e mbashin shokë të afer, i qeshër, i bile sot po të tregoj një histori, një djalë, një herë kishë jenë pishin me ta dhe ishte këtyrë nga Italia, vetëm për të ngushulluar. Kishte një tip të veçantë, nuk e di, Zoti e mori me vete, nuk e di, ishte një engjëll i vërtet. Po, në këtë aspekt në leadershipit të ti, po them, a i ndante ai problemet me ju, a ju kishte të reguar që kishte një problem? Dëgjoj, Martini kishte një sens humori dhe ishte një leadership që i bënte gjithë njerëzit për vetaj. Jo një leadership agresiv, një leadership që kishte një humor dhe gjithë kishin qef ta kishin në shoqërinë e vet. Dhe më thonë, kjo më duke pa besueshme kur kam pa mbi 500 zanës që kanë ardhë nga çdo lloj shkolle, nga çdo cepi i Tiranës që e kanë njohur dhe kanë ardhur dhe më kanë ngushëlluar. Kjo është një pyetje delikate patjetër, po si morë vesh lajmin? Mësuesja e Martinit kishte telefonuar nusën time dhe pastaj nusja me telefonon mua, morë telefon mësuesen, nuk më hap telefonin, për sëri e morë në telefon dhe më hap, Martini thotë është këtë trauma, është zonë me disa quna, e pa besueshme, pa Martini janë shkulli, thashtë. Unë tha po morë një taksi dhe po hiki këtë travma. Atëherë e ka morë një kolegun e punës, se punoj me një hotel Shef Sale, afer stacionit trenit për Balt Spakut, dhe morëha një kolegë timit të punës dhe shkuam ke spitali. Dhe aty ndodhi ajo që unë u shakova. A keni pasë mundësi të flisni ndërsta me mësuesën, me personat e shkollës, personat e fundit që kanë qenë me Martinin, që nuk a kanë treguar problemin, ndoshta edhe problemin që ka pasur për leshin fizike ditën e premte. Jo, jo, asnjë lloj informacioni. Po të ishte ky informacion, nuk ka prinë që lejon fëmin e vet që të ketë sherr. Asnjë lloj informacioni. Asnjë lloj informacioni nuk kish. Po të kishim, mund të shkosha ke shkolla patjetër. Po lidhem me familjen e agresorit, po them në këtë rast. Unë pata një telefonat me babain e ti dhe më tha që shprejte pa tjetër ngushëllimet më të maja dhe po të nëtonë të që të lidhe me ju për të adresuar këtë formë ngushëllimi personalisht. Nuk kemi pasur asnjë lloj kontakti, po edhe si kur të kesha, kjo është e pamjaftueshme. Ne i urojmë atë i që nuk e përshkruaj. Edhe ai si prinë se besoj se do të jetë, domethënë të ketë djalin e vet kriminal dhe të jetë krenar për to. Nuk e imagjinoj që ta ketë këtë lloj ideje. Nuk kemi pasur si lloj kontakti. Kjo është. A do mundeshit ndoshta të takoheshit edhe me djaloshin tjetër? Po them ai ka qenë patjetër, gjithë kanë qenë viktima në këtë mes. Që të jem i sinqerë me ty, jam kaq i trembitur sa që nuk e përballon dot truri im që të takohet ose të ketë një mendje të thjellët që të jem të përballoj këtë lloj fatkeqësie që më ka ndodhur. Nuk jam njëri i hakmarrës që do të merrem me një hakmarrje ose me një. Jam njëri që busjesh dhe njëri që uroj të kenë gjithë njerëzit paqe dhe lumturi. Sot edhe ju zonë, lexuan një mesazh mjaft të ndjerë në protest. Çfarë ndjeshmërie për gjithë kësaj, për tek kësaj dhimbje të madhe, si është ndjeshmëria kur shef gjithë këtë sensibilizim? Është një mesazh edhe për të rritë tjerë që ti shmangin këto agresivitete. Si më ndonë që të kemë si fjallë? Nuk ka fjallë, po ne këj mesaj dhe gjithë këj popull që është mbledhur për ne dhe
kam bot pa mundrën me, me shto, ne, në, sikur në letëson një qikë thimbjen. Nuk e di. Ba mund, dështa këshilën apo bisede në fundit që ke pasur me djalin? E mbaj me në babush, po i ke për shkollë, dhe një dit para më tha, unë ta, do të më apishe 2000 lek shpër nesër për shkollë, po tje babi 2000 lek, po qa hënti me 2000 lek, një tost, nuk mërë gjana që trejta. Ja, shumë. Ja, këtë bisedë. Asë një shqetësim nuk ishte shprehur nga prej? Asë cilë shqetësim, asë cilë. Dhe këto që ta them me 100% bindje, sepse kodë që të pysish, gjdo më shatar ti, gjdo shok ti, gjdo njeri, gjdo këmshirë dhe thot që Martini ishte i qeshur, ishte i hapur, i qiltër, gjitha i bukur, yllë, gjitha i kishtë, talent. Dëshira e madhe ati ishte vetëm futbolli, mësimet, jo, unë do bëhem futbolist, thoshte. Po mirë, thoshte, unë bëna futbolist, bëna që të dushti, babi të limon. Ne kishte shumë mëndrat në thamë. Ishte shumë mi dashë, shumë mi sheshë, shumë mi hamë, shumë mi mirë. Ku ta ishte ideali në thamë. Ashte... Martini thoshte, bëhem futbolist i madhë, dhe bëhem i famë shumë i madhë. Buja bisesh do nabë me thamë, nuk më tas një fjalë të vetëna. Ishte pasi dhe shqetsimi, nuk më tas një qa. Tani ne besojmë, shpesojmë që të largohemi nga këtu, në Amerikë, ku që kemë. Vllai jonë është, në ka bërë dokumentat, bashkim familjar dhe presim me padurim përgjigje.